Vëmëro të pëmëne edhe sot ka kuzuar Kryeministrin Dimitar Kovacevski dhe zëvendës Kryeministrin Artan Grubi për marveshjën e nënshkuar me Bekhte Lenka në bastës e cilës shteti duhet të paguaj milion euro dërm shpërblim nëse nuk e realizojnë atës si pas safateve. Deputetja Eli Panova dha se si pas kësaj marveshje, shteti më 23 pril duhet të pagua i paguaj kësaj firme 53 milion euro nëse deri më datë 22 pril nuk kalon ligji për 60 orë punë në jafë. Dimitar Dimitar Kovacevski dhe Artan Grubi. Dimitar dhe negociuan dhe nënshkruan marveshje me Bechtel dhe Enka, e cila parashikon kushte për përmbushje në të cilave as një reprejtyre nuk ka mandat. Si pas dokumenteve të publikuara, qeveria atë të duhet të paguaj 53 milion euro si gjop për mos mundësimin e 60 orëve të punës në javë, brenda 25 ditëve nga nënshkrimi i kontratës mes qeverisë dhe Bechtelit dhe Enkas. Përveç kësaj, në gjdo muaj qeveria do të paguaj mbi 2.1 milion euro më shumë, deri sa të zgjaz në dërtimi. Ajo theksoj se kjy dëm është 200 milion euro, paramet të cilat do të mund të ble ishin i lache, ose të ndërto shkolla. Vëmëro kërkoj që prokuroria publike ta hetoj kontratën me Betel dhe Enka. Dërkaq, lësë më ka kuzuar vëmëro të pëmënen se është kundër zbatimit të projekteve strategjike të vendit. Si pas tyre, janë krejtësisht të pasak pretendimet e vëmëros se shteti do të guaj gjoba nëse në kuvend nuk kalon pako e ligjeve për ndërtimin e koridoreve. Gale se dhe më po ashtu thonë së është e pa vërtet për pretendimi se ndryshimi zgjidhjeve ligjore të senon të drejtat e puntorve. Vëmoro ka kërkuar që marveshja me Bechdel dhe Enka të publikohet, nërsa zëvendës kryeministri, Artan Grubi, tha se marveshja me Bechdel dhe Enka nuk do të publikohet, pasi është të klasifikuar dhe ka sekrete biznesi. Dërkaqë, në kryetari vëmëros akuzoj se grubi gënjen, pasi si pas ligjeve të vendit ton, Bechtel dhe Enka nuk mund të jetë kryuës e kontrateve të klasifikuara.